je për mos lejimin e ndarjes së Republikës Srpska, do të kemi edhe ballafaqem me zjarr, dhe në këtë rast edhe fillon shqetësimi për cilin e kemi paralajmëruar një kohë të gjatë për destabilizimin e sigurisë në Ballkan, dhe krejt kjo do t'i përgjigjej vetëm Rusisë, cila tani ka vendosur që të përdorë aleatët e saj në Ballkan për destabilizimin e status sigurisë dhe fokusimin e forcave ndërkombëtare të sigurisë nga zhvillimet që ndodhen në Ukrainë për zhvillimet që do të vinë në Ballkan. Por duket se reflektimi ndoshta edhe më të fortë në mobilizim, në protesta dhe në reagime ka pasur në Maltëzi për dy ditë me radhë, atje ka pasur protesta të vazhdueshme përpara qeverisë së Malit të Zi kundër kësaj rezolute. Pra, nëse mbetet një vatër e nxehtë veriu i Kosovës që ne e themi vazhdimisht, duket se më shumë po shfaqet në Maltëzi një mobilizim, një reagim i serbëve. Në fakt, kjo është pjesë e planit, kjo ka të bëjë me çështje koridorësh. Ne vemi të vedeshëm që stata sigurisë në Bosnjë dhe Kosovë nuk mund të destabilizohet në mënyrën për cilën presin forcat apo institucionet e sigurisë të Serbisë dhe grupet kriminale që mbështeten nga Rusia, nëse nuk do të kishim një mal të zi stabil. Prandaj, destabilizimi malit të zi do të shfrytëzohet për situatën e përdorimit të trampolinës për zhvillimet që do të ndodhin sidomos në Bosnjë dhe në Kosovë. Dhe njëkohësisht është një përpjekje, mund të themi, për të dhënë mesazhe të qarta rreth destabilizimit të gjithë Ballkanit. Neve kemi mos të harrojmë edhe zhvillime interesante edhe në Maqedoninë e Veriut, ku tani ka një përplasje serioze mes Greqisë dhe qeverisë në ardhje, e cila po tenton që të minoj ato marrëveshje që ka bërë. Nuk jemi para një situatë të rëndë sigurie vetëm në Malin e Zi, por jemi para një situatë të rëndë sigurie edhe në Maqedoninë e Veriut. Prandaj mund të themi se është një zinxhir i cili po tentohet gradualisht të bëhet i fuqishëm, duke përdorur pjesët e mozaikut për cilët shërbimet sekrete serbo-ruse kanë planifikuar një kohë gjatë.